Të premten e kaluar e ko marrë një informat jo zyrtar nga një prind për një shqetësim lidhur me vetëlëndimin e vajzës së vet. Të shtunën në mëngjes i kam njoftu të gjithë drejtorët e shkollave që të hënën kur të fillojnë mësimit të fillojnë kontrollat në të gjitha klasat. Dhe kryesisht në shkollat e nivelit 6-9, do më thënë shkollat e mesme të ulta. Një kosisht të kam lajmua dhe policinë e Kosovës, të cilet vetë se ishin të informuar në diku në muajnë maj për disa raste në fush Kosovë, më duke dhe në Lipjan. Edhe sepse na patën të regu dhe na patën informu që të kemi kujdes në shkolla tona. Pas kontrole, ditën e djeshme, kanë rezultu tre raste të gjetura, do më thonë të vajzave të cilat kanë vetë lëndu vetën me mirë të prejërse dhe ato i bojnë një kryesisht në duar, të më thonë vesh në këto pjesë të trupit, jo në pjesë të tjera. Po ashtu sot, kemi vazhdu me kontrolat në shkolla tona dhe deri nesër në një raport zyrtar të policisë, duke të ka raste tjera, por që ne presim raportin zyrtar nga policia. Zërba që bra bët, nuk bët fjalë për një gjë grupore, por individuale, pra ka raste të shpëndara? Është individuale, mirë po janë rastet të cilat janë të lidhura me njëra tjetërën, në rast se ka praktiku një vajzë, atër ato e shprejt tek shoqja e asaj, duke ja dërgu dhe fotot e vetëlëndimit të cilat i ka bërë ajo në trupin e saj. Dhe më thonë janë rastet të lidhura, jo grupore, por janë të lidhura me shpërndarje të fotografive të tyre. Dhe kjo është bërë, dyshimet e para pra janë se është bërë për mes rrjetet sociale, apo jo? Kjo është një një lojë e cila është shpërndarë në rrjetet sociale, quhet vetëlëndim dhe aplikohet kryesisht në shtete tjera jo në Kosovë, bëhet tek vajzat të cilat e kanë një moment dëshpërues të jetës, domethënë një moment që nuk ndihen mirë dhe janë disa veprime të cilat ato e testojnë veten se sa janë të forta për me përballu lëndime në trupin e tyre. Është kjo një sfidë e cila ka marrë jehu në rrjetet sociale, sidomos në rrjetin TikTok. Dhe sa keni gjetë bashkëpunim tek organet e rendit, tek policia, zonja Baçi? Jo, normalisht jemi në kontakt tër ditën me ta, dhe shumë korrekt dhe gjithmonë në dispozicion tonë. Deri në ora 4 kam qenë në kontakt, tani nesër në mëngjes e pres një raport zyrtar nga ana tyre, sepse nga biseda fundi që kom pas, më kanë tregu në telefon që ka raste të tjera, mirë po ne prapë presim një raport zyrtar. Zonja Baçi, të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë të lidhur drejt për drejt me ne dhe detajet që keni dhënë. Faleminderit.